Një aksident I rëndë u shënua këtë hënë afërsisht të Klosit. Një automjet përfundoi në Humner e përpasoi humbi jetën shoferit. Ngjarja ndodhi në fshatin Ceruj në orët e para të mëngjesit. Këto janë pamjet e makinës që ka përfunduar rreth 500 metra poshtë rrugës kryesore. Siç shihet, mjeti është shkatruar pothuajse I gjithë, ndërsa nuk mundi të mbijetoj drejtuesi 65 vjeçar Petrit Meça, I cili ndërroi jetë në vend. Nxjerrja e trupit të pajet ishte e vështirë për shkak të terrenit të thepisur. Krahas forcave të policisë u desha edhe ndërhyrja e banorëve të zonës, të cilët bën të mundur transportimin me krah. Shkak dyshohet se u bë humbja e kontrollit nga drejtuesi I mjetit, por sipas policisë rrugore, ka ndikuar edhe fushpamja e kufizuar nga mjegulla e dendur që kishte përfshirë zonën.